A e prish agjerimin, dhurimi vullnetar i gjakut. Nxerrja e sasisë së madhe të gjakut nga trupi i njeriut, qoftë në rast aksidente, pra që shkakton gjakderdhje, apo nxerrja nëpërmes instrumenteve mjekësore për t'i dhuruar dikujt gjak, në këto raste prishet agjerimi. Ne këtë e mbështetim në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot se ai i cili e bën hijamën dhe ati të cilët i bëhet hijamja e kam prishur agjerimin. Pra hijamja është një metodë profetike në nxjedhjen e gjakut nga trupi i njeriut, apo thënë hijamja është një ndër ilaçet që përdoret për disa smundje. Në rast se nxjerrja kërkohet gjaku, si në rast se ismuri kapsuar ndonjë aksident apo ju ka në raste emergjente ka nevojë për gjak, atëherë në këtë rast neve i themi agjëruesit se ai duhet ta prish, pra të dhuron gjakun për të smurin dhe këtë ditë të cilën e ka prish, pra me dhurimin e gjakut vullnetar, do ta kompenzoj pas Ramazanit. Kjo është e njëjtë si kurse njeriu kur shpëton jetën e dikujt në rast zjarri, në rast fundosje në ujë apo diçka tjetër. Dhe shpresojmë tek Allahu Dhul Gjelal se ky person do të shpërblehet për këtë gest human në ditën kur do del para Allahu Dhul Gjelal.